është ndar nga jeta në moshën 89 vjeçare piktori mirënjohur Sali Shijaku, lajmi u dha nga djali i tij Orges Shijaku. Piktori Sali Shijaku u lind në Tiranë dhe pasi kreu liceun artistik Jordan Misja në vitin 1952 me pedagogët Abdurahim Buza dhe Nejmedin Zaimi, vazhdoi studimet e larta në Institutin e Lartë të Arteve në Leningrad. Tabloja e titulluar Erojnë të Vigut ishte diploma e studentit Shijaku, të cilën ai e mbrojti në vitin 1962 në Shqipëri në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. E filloi krijimtarinë artistike në fillim të viteve 60. Ai bënte pjesë në grupin e artistëve shqiptar që trajtuan tablon kompozicionale, kryesisht me temë nga lufta, historia, nga legjendat, por edhe nga aktualiteti i kohës. Deri në fillimin e viteve 70, piktori Sali Shijaku akoma nuk ishte shkëputur nga imazhi real, pikturimi me dritije dhe me sfumaturë. Tabloja Mitsokoli e shkëputi artistin përfundimisht nga kjo mënyrë pikturimi dhe i krijoi vizione të reja, ku monumentalizmi bëhet primar në personazhin e zgjedhur të një cikli tablosh një figurshe. Figurat e pikturuara dhe të përzidhura nga piktori, edhe pse kanë një fund tragjik atë të flijimit apo vetë sakrifikimit, janë kthyer në simbole të adhurimit për publikun, Vojë Kushi, Mitsokoli, Nora Kelmendi, Drozafa e të tjerë. Figura e artistit Sali Shijaku është një nga figurat më madhore të arteve pamore shqiptare. Shteti shqiptar e ka vlerësuar dhe nderuar kontributin e artistit me mjaft çmime dhe i ka akorduar disa të tilla si 4 çmime republike. Ai ka marr titullin artisti merituar, piktori popullit nderi i qarkut të Tiranës dhe nderi i kombit. Në fondin e galerisë së arteve ruhen 92 vepra të artistit në pikturë dhe skulpturë, nga të cilat 19 vizatime, 7 punime në qeramik dhe një në allçi. Një pjesë e koleksionit të veprave të Shijakut janë ekspozuar në sallat kryesore të Galerisë Kombëtare të Arteve në Tiranë. Veprat e Sali Shijakut ndodhen në shumë vende të botës dhe sot janë pjesë e koleksioneve të koleksionistëve të njohur brenda dhe jashtë Shqipërisë.